Shefi i News Corporation, Rupert Murdoch dhe i shefja për Britaninë e kësaj korporate, Rebecca Brooks, kanë kërkuar falje para një paneli parlamentar britanik në lidhje me skandalin e përgjimit të telefonave. Hetimi pason skandalin e përgjimit nga gazeta News of the World, e cila u mbyll pasi u zbulua se kishte përgjuar mesazhet me zë të familjes mbretërore, të politikanëve, të personave të famshëm, të gazetarëve të mediave konkurruese, familjeve të ushtarëve të vdekur dhe të një adoleshenteje të vrarë. Murdoch, që u paraqit përpara panelit bashkë me të birin, tha se është shokuar nga praktikat e News of the World, por ai tha se nuk ka ndërmend që të jap dorëheqjen. U ndjej se njerëzit që u kanë besuar, nuk them se kujt, nuk e di në cilin nivel, më kanë lënë në balt dhe mendoj se janë sill në mënyrë të turpshme dhe më kanë tradhuar mua dhe kompaninë. Ata duhet të paguajnë për këtë. Sinqerisht besoj se janë personi më i mirë që mund ta spastrojë këtë, ka thënë Murdoch. Seanca dëgjimore është ndërprerë për pak çaste pasi një person tentoi të sulmonte manjatin 80 vjeçar të mediave. Rebecca Brooks, ish redaktore News of the World, gjithashtu ka kërkuar falje për dëmet që janë shkaktuar nga përgjimet. Ish administratorja e grupit Murdoch në Britaninë e Madhe, Rebecca Brooks, ka pranuar gabimet e kompanisë. Në të kaluarën janë bërë gabime, por tani kemi vepruar me shpejtësi dhe korrektësi, ka deklaruar Brooks. Ajo ka thënë se pikërisht në bazë të elementëve të dhënë nga News International, policia në janar hapi hetimet mbi Tabloid Gate.